Në zllatar të Ferizajt, një familje skamnore bëhet me stretë të re. Kjo pamje do të mbetet vetëm objekt kujtimi për familjen Topalli, pasi që tashmë ata janë bërë me shtëpi të re, të ndërtuar nga shoqata humanitare Kaçanikase. Familja Topalli është ndjerë shumë e fat kur kjo shoqat ka shprehur vullnetin për të ndërtuar shtëpinë atyre, pas shumë kërkesave të bëra në komunë, të cilat nuk gjetën përgjigje. Ka ordi ka lajmë këtë në kadrë dogonit, ka lënë është një farab një Topalli, marë kanë fundime, dhe kështë të bëmë ka kujtu që është për harqë. U ka nore kanë po gjendje shumë kritike, edhe ka orë momenti, më ka një mungë është këta diaspora. Donatorët nga Kaçaniku, përveç se në Kosovë, shtëpi të tilla kanë ndërtuar edhe në Maqedoni. Shtëpia e Topallit është e 54-ta me radhë e ndërtuar nga këta njerëz vullnet mirë. Për shpinë e vnijës që... Në ka njëftuar Bajram Topallin. Bajram Topallin e përmes telefonit, edhe të na e kemi morë iniciativën dhe kemi ardhë dhe kemi vizitu avnijën këto, e kemi po që është me kushtet mirushme, banimi jo ashtë, Shtëpia e vjetër e kësaj familjeje ka diku rreth 90 vite që është ndërtuar dhe viteve të fundit ishte bërë e pasigurt për banim. Me këtë iniciativë është marrë edhe përfaqësuesi i fshatit Zllatar, një herët edhe antari i kuvendit komunal Xhevat Sallahi. 4 vite kam bërë foto kësaj shtëpie dhe kam dërguar në komunë dhe kam shkuar shumë herë, por nuk kanë hasë verë të shurdhë kërkesat tona. Dhe unë dua të falenderoj sot këtë shoqatë, e cila dhe gjithë pashkëdhetorë që në atje, shoqëtën ka që një kose, e cila, po, me të dëgjuar për këtë rast, ka orë dhe ka morë masët e mini hershme dhe ka fillu ndërtimi kësaj shpije, shtëpije ku sëtë familja, pesantoshe përhyrë në këtë shtëpi të rejë. A i thotë se kishte për kërkesat të vazhdueshme në komunë edhe për shumë rastet të tjera, mirë po pushteti ishte marrë vetëm me ndërtimin e një shtëpije të pamobiluar, të cilës akoma i mungojnë instalimi ujit dhe kanalizimi. Në fshatin Zllatar janë edhe dy familje me kushte të vështira, të cilat kanë nevojë imediate për strehim të sigurt.